Një burrë, tha, ka shkojke u livdojke. I po qef, tha, shumë u livdu. Ku hike, tha? Që herë kë livdoqe. Nga, nga ka livdohet. U livdojke me sene që s'kish të bëj me to. Edhe dit pej dit, hajt kaloj një kohë edhe u plak. U plak. Po shkon po i thot gruas, a më i grua, thot, jam bo me m'vajtue. Gruja po i thot, pse o njeri? Vallaj, se di, thot. Jam plak, thot, edhe se di hiq, thot, veç s'po ka kush më vajtoj. Jo, mërë ti njeri, thot, ko për me të vajtu, të vajtoj unë. A dena, po vallahi, thot, di, të vajtoj që me vajt bëj. Pa hajt bre vajton se vallahi, që të halle kom pas. Qa buni gruja? Ja nisi, tha. Edhe pjekënon. Ah, burrë jam e mos të qezi. Qeliborin ma të shtrejtin në këtë nahi. Jelek xhemedan me tirqi me gajtan të zi. Po kullë si e jotja s'ka pas këtë nahi, tha, nale, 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 tha, pse qa bo, nale, tha se s'do me mujt me qëndru mi majt lot. Po pse, tha, po konë? Po tha, që po më vajtë, që shtu kaq mirë, tha, po ti, mos koj për senet huja. Që shkon njeri, tha, për ato që as nëse ke pas. As ke pas atë, as ke pas qelibor shtrejt, as ke pas mitan që i kanë thonë këtu në here, apo jelek, as sahat xhepi s'ke pas, as tjerë që me gajtan zi s'ke pas, as kull s'ke pas, hiq. Tha, që shkon njeri për senet huja? Ai ka thonë mirë gruja, pasha zoti bëth mirë i ka thonë. Tru se kepën, e rri qaj që je, e mos e livdo, se s'munësh me konë të aj që si je, thot. Edhe nuk e la me kajt, ja nale, tha, nale, nale, se pat gruja halemi vajtue, që një me ky mos me mujt me shi lot gjithë ditën. A ka bo mirë gruja, po pasha zoti bëth mirë. Se do burra që livdohen kështu ka pleqnia, ata një me e meritojnë që shtu me ju thonë. Haj se ty be kur s'je konë. Po në lejt aj po thënë gratë, se po thënë gratë, kur s'je konë. Pasha zoti kur s'e konë, kur të thët, normal. Pra, deri në inçizimin tjetër zonja dhe zotri me mu e bacin Sef, Sefedin Sefin, Komuna Mitrovicë, Shala Bajgurs, mirë ndëgjofshin. Respekt për ju gjithë që shkruani, komentoni, që i doni veselet e mia, komentet e mia, Zoti ju bekoft ju dhe familjet e juaja. Faleminderit për respektin që tregoni.